12 shkolla në kuadër të projektit pilot në Gjermani. Do diskutojmë më tepër lidhur me këtë çështje me zotin Kol Gjoka, i cili është edhe konsul nderi i Shqipërisë në Hamburg. Zotin Gjoka, mirëmëngjes, mirë se vini në Kafe Sheto. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Një nismë sa e veçantë në fakt, a është edhe pozitive për qytetarët shqiptarë që jetojnë në Gjermani. Si nisi kjo nismë, zoti Gjoka, nëse mund ta tregoni më tepër, dhe cilat ishin vështirësitë që ju hasët gjatë kësaj rruge? Po, kjo nismë nisi që në fillim të vitit 2021, unë përveç se jam konsul i nderit i Republikës Shqipërisë në Hamburg dhe në Schleswig-Holstein, unë jam edhe politikan gjerman. Dhe në kuadër të zhvillimeve politike apo diskutimeve politike që zhvillohen këtu për kontrollin që duhet ushtrojë shteti gjerman në atë se çfarë mësojnë fëmijët e huajve këtu në Gjermani, lindi edhe mundësia dhe shkëndija që gjuha shqipe të jetë një gjuhë pilot për mësimin e saj në shkollat publike gjermane. Dhe kjo thelbi kësaj është që këto shkollat mos zhvillohen në ambiente të fshehura, mos zhvillohen në xhamia apo në kisha apo kudo tjetër, por të zhvillohen në një kontroll më të rrept nga autoritetet gjermane. Dhe ky është edhe shansi që të ishte pikërisht gjuha shqipe e para që do të mësohej në këto shkolla publike këtu në Schleswig-Holstein, por edhe në Bremen. Ne e filluam shkollën e parë kemi hap në Bremen me datën 1 mars 2022 dhe pastaj çdo javë në me një zhvillim të furishëm. Në 2022 është hapur shkolla e parë dhe sot që flasim kemi 12 shkolla në total, apo jo? 12 shkolla, po. Tash ka një diçka që shkolla, kjo emrimi si shkollë ose siç e emërojmë ne, këto janë kurse ku mësohet gjuha shqipe, por mësuesit tanë talentuar që ne kemi këtu kanë marrë detyrë që përveç asaj që i detyron edhe Ministria e Arsimit Gjermane që t'ju mësoj fëmijëve gjuhën shqipe, ata ju mësojnë edhe kulturën, historinë dhe gjeografinë e kombit të. Zoti Gjoka, sa i vjen në ndim komunitetit shqiptar, por edhe ati kosovar, kjo nismë që ju keni ndërmarë, dhe si reaguan, si e pritën në fakt autoritetet gjermane, se nuk është e thjesht që në një vënd të tjil të studiohet gjua shqipe? Autoritetet gjermane së pare janë të hapura në këtë drejtim, sepse edhe ata kanë përfitimin e tyne. Unë flasë në këtë rast se ulem dy karrigën, edhe në karrigën e konsulit nderit Republikës Shqipërisë, po edhe në karrigën e politikanit gjerman. Ata e presin shumë mirë sepse ka shumë rëndësi siguria në Gjermani. Sinqerisht që unë mund të them këtu që në disa kombe të tjera zhvillojnë, ka vite që zhvillojnë mësimin e gjuhës së tyre, por ato zhvillojnë në ambiente të mbyllura, në të cilat autoritetet gjermane kur nuk kanë arrit që të kuptojnë se çfarë mësojnë këta fëmijë aty. Pjesa tjetër, komuniteti shqiptar e kanë prit jashtëzakonisht mirë, kuptohet që ka ato ngritjet dhe uljet ky interes, por gjithsesi ne jemi aty prezent, ne ju ofrojmë komunitetit shqiptar, fëmijëve shqiptar që të mësojnë gjuhën anëtare. Është shumë kryesore që të ketë një ofertë. Unë jam shpesh në Shqipëri dhe pushimet verore i kryen në Shqipëri dhe sinqerisht e shikoj me dhimbje të madhe që kur jemi në restorante apo edhe në plazh dhe ndiqojmë fëmijë që ata nuk dinë asnjë fjalë të flasin gjuhën shqipe. Flasin gjuhët nga ato vende ku ata rrinë dhe për këtë ne duhet punojmë jashtëzakonisht shumë që ata kurt mos e harrojnë se nga vind mos harrojnë gjuhën. Përveç kësaj, ne kur nuk duhet harrojmë që gjuha shqipe do të ketë edhe në Shqipëri për edhe në Evropë do të ketë një të ardhme. Zhvillimi i turizmit në Shqipëri po ecën me hapa galopant dhe shumë shpejt do të kemi nevoj që edhe gjuha shqipe edhe këta këtu të dinë disa fjalë të gjuhës shqipe. Absolutisht, është e rëndësishme dhe kjo.
Zoti Gjoka, unë jam kurioze të di si u arrit financimi i këtyre shkollave dhe sa suportues ka qenë shteti shqiptar, sa mbështetje keni pasur ju nga ana e tyre, nëse keni pasur sigurisht. Po. Në fillim këta mësues të gjuhës shqipe këtu kanë të këtyre shkollave shqipe këta kanë punuar në mënyrë vullnetare, për të cilën unë i përgëzoj përzemërsisht për angazhimin e tyre. Pas disa pas me fillimin e vitit të ri shkollor 2022-2023, në shumicën dërmuese të tyre u arrit që të bëhen kontratat e punës midis mësuesve dhe Ministrisë së Arsimit të Hamburgut apo të Schleswig-Holstein. Dhe kuptohet që interesi është akoma më i lartë, por sinqerisht që unë i përgëzoj përzemërsisht për angazhimin e këtyre mësuesve dhe përpjekjet e tyre gjithmonë, që jo vetëm ti presin fëmijët në shkollë, por edhe këta të shkojnë vetë fëmijët dhe t'ju thonë hajdini te shkolla, regjistroheni te shkolla shqipe, sepse ka një diçka shumë kryesore për një njëzë më shumë pozitive për t'i afruar ndoshta edhe sa më afër me vëndin e tyre. Në fakt, ju tha që bëhet fjalë për 12 shkolla, për mësuesit që fillimisht filluan të punonin si vullnetar dhe që tashmë paguhen dhe ushtrojnë profesionin e tyre, po për sa nxënës bëhet fjalë në total? Zoti Gjoka, kemi një shifër konkrete se sa nxënës studiojnë në këto 12 shkolla aktualisht? Po, në këto 12 shkolla janë mbi 250 fëmijë shqiptarë. Numër i konsiderueshëm në fakt. Po. Dhe unë po them, japë edhe atë përgjigjen asaj pyetjes që ju bëhet përpara, që ne kemi mbështetjen të jashtëzakonshme nga qeveria shqiptare me sigurimin e teksteve shkollore, tekstet shkollore të cilët janë të unifikuara midis Kosovës dhe Shqipërisë. Do janë për diasporë. Flasim për abetaren. Po, ato janë tekstet, sepse nga abetarja fillojmë, sepse unë ju thash që ne kemi edhe fëmijë këtu të cilët nuk dinë asnjë fjalë shqip. E kam pasur të thjesht ata fëmijët e vegjël që jetojnë në Gjermani dhe që po përpiqen të mësojnë shqip, këtë abetarën e unifikuar mes Kosovës dhe Shqipërisë që është lançuar së fundmi nga shteti shqiptar. Mësuesit tanë të talentuar. Mësuesit tanë të talentuar jo bëjnë këtë urmësimi shumë të thjesht të kapshme. Zoti Gjoka, cilat janë projektet tuaja? Dhe flasim jo vetëm në kuadër të arsimit këtë herë, por ndoshta edhe në fusha më të gjera se sa kaq. Planet tuaja në vijim për të sjellë Shqipërinë më afër atyre qytetarëve që jetojnë në Gjermani? Patjetër që ne kemi plane, por së pari ne duhet të vazhdojmë me se nuk mjafton 12 shkolla. Gjermania është shumë e madhe. Gjermania ka 16 republika dhe ka republika këtu në Gjermani në të cilat nuk ofrohet mësimi gjuhës shqipe. Dhe për këtë po punoj shumë, edhe kjo intervist këtu apo edhe në televizionet e tjera ndikon shumë që shqiptarë që jetojnë këtu në Gjermani të na kontaktojnë dhe të kërkojnë ndihmë që të hapen këto edhe në republikat e tjera. Vetëm kësaj funjave kam pas të pak të mbi 50 thirrje telefonike apo mesazhe të shqiptarëve të cilët kërkojnë ndihmë dhe mbështetje që t'i hapin këto shkolla edhe në republikat e tjera. Kjo ndihmë kur nuk do të mungoje, ne jemi gjithmonë të gatshëm edhe qeveria shqiptare gjithmonë e gatshme që t'i mbështesi këto nisma me materiale mësimore, me abetare apo edhe të çka tjetër. Le të shpresojmë, zoti Gjoka, unë ju uroj sa më shumë suksese si ju që organizoni dhe ndërmerni nisma të tilla, por edhe atyre nxënësve të vegjël shqiptar në Gjermani. Ishte kënaqësi t'ju kishim në kafe shetut dhe sot, në ditën e parë. Faleminderit, mirupafshim.